Thoni gjithmonë jemi një hap përpara, sapo fitojmë zgjedhjet, mendojmë për zgjedhjet të ardhshme. Kam përshtypjen keni menduar edhe për emrat që do t'i ofroni shqiptarëve për zgjedhjet lokale. Nuk do të pyes për emra konkret sepse e di që nuk do t'i thoni, po a do të ketë emra surprizë, a do të ketë emra që ne i presim? Kjo pastaj është një ekuacion me shumë panjora. Ky pastaj është një ekuacion që ka të bëjë me situatat ndryshme lokale dhe thash ne kemi 60 nga 61 kryetarë bashkie, të cilët në të 61, në 60 bashkitë që ata drejtojnë, dëshmojnë se çfarë kanë bërë. Kanë një raport me njerëzit, kanë një raport me qytetarët, për ditë tregojnë nëse janë të aftë, vazhdojnë në detyrë. Pra, ne kemi edhe pa avantazhin që jemi në detyrë, por edhe disavantazhin që ata personazhe nuk janë më njerëz të panjohur për komunitetin.